ndaj politikanëve zgjasin me vite të tëra e pastaj kthehen në pesë me hiç kur shpifsi dënohen me ca gjoba simbolike duke luajtur rolin e viktimave të një regjimi imagjinar dhe duke shpifur edhe më keq sapo marrin dënimin qesharak. Sot ushtrua për herë të parë nga gjykatat e vendit e drejta e sankcionuar në ligj për dënimin penal të kategorisë më të neveritshme të shpifjes. Kallëzimi të rrem lidhur me një histori që përpara disa vjetësh tronditi mbar opinionin publik përmes një skenimi kriminal kundër drejtuesit të procesit të reformës në drejtësi dhe vetë Partisë Socialiste si forca udhëhese e asaj reforme që prodhoi armiqsinë e paepur të të trembërve nga një drejtësi e re e cila ka lindur e po rritet më në fund jashtë duarve të politikës që e kontrolluan drejtësinë qysh prej shpalljes së shtetit të pavarur shqiptar ku kurrë asnjëherë një individ me pushtet politik nuk u dënua nga një drejtësi e pavarur deri kur drejtësia e re filloi të godas majtas e djathtas duke ecur drejt në rrugën e ligjit të barabartë për të gjithë. E vërteta vonoi shumë, por më në fund nuk harroi të vinte. E pavarësisht se vendimi i sotëm i gjykatës dhe dënimi i lishëm i një politikani të spikatur për veprimtarinë e palodhur dezinformuese deri në formën kriminale të kallëzimit të rrem përmes një dosjeje me fabrikim e provash e dëshmish të rreme, nuk do të ndryshojë asgjë në aktivitetin e kancerit të shpifjes që elmon për ditë më shumë gjakun e shoqërisë shqiptare fal edhe kanaleve të panumërta digjitale të dezinformimit. Kjo është një ditë e mirë për të vërtetën. Ne socialistët, shkruan kryeministri Rama në qeveri, kemi hequr dorë prej vitesh nga çdo gjyq për shpifje kundër gazetarëve dhe kjo nuk do të ndryshojë për shumë arsye, por nëse dëmet morale e dhimbjet e patregueshme të familjeve tona që vijnë nga aktor të paskrupullt mediatik, jemi gati t'i mbajmë në kurrizë si kosto të lirisë të gjithë aktorëve të medias. Nuk jemi dhe s'do të jemi kur gati të rrihemi nga proceset gjyqësore kundër shpifësve të veshur me kostume e flamuj partiak dhe të armatosur me urrëtitjen përçarse e adhendzitse që prej 34 vjetësh prodhon jashtë nxjerrjet më të neveritshme të gojës, pa diskutim që kjo është një luftë kret e pa barabart, ku në këtë rast shumica e qeverisjes është një pakicë e pa përfilshme përball maleve e lumenve të shpifjes, por ne nuk duhet ta pranojmë kurrën e kurrës mbretërinë paralele të shpifaragve si një pasoj fatale të bashkëtesës në një shtet demokratik, përfundon statusin e tij të gjatë kryeministri i vendit Edi Rama. Gubit, lutem një koment në lidhje me këtë status të gjatë.